Dëgjoni se si Edi Rama mbronte Agasin kur e pyeste gazetari italian. Un dettaglio specifico della figura di Ergus Agasi. Portiamo a, a questo livello bassissimo e prendiamo dei nomi di persone che non sono neanche presenti, che non hanno neanche diritto di risposta e li prendiamo così, persone che sono nella loro vita, ma non è possibile. Mos e ul nivelin e gazetarisë, i thoshte, ai është në punën e vet, ai nuk është këtu dhe nuk mund të mbrohet, mos mbani njerëzit në gojë kot. Kjo është përgjigja e Edi Ramës. Edi Rama ishte kapur shumë ngushtë, sepse Agasi ishte projektuar për të qenë njeriu në hije, pa asnjë post, pa asnjë lidhje zyrtare me Edi Ramën, po me një pushtet të jashtëzakonshëm. Prandaj të gjithë shkonin dhe jepnin llogari te Agasi dhe merrnin urdhrat nga Agasi, koordinoheshin nga ai, sepse atë kishte Edi Rama si njeriun kyç, njeriun hije që asnjë nuk duhet ta njihte, por që ishte njeriu i plotfuqishëm për të gjitha aferat e Edi Ramës, që mos të merrej vesh, sepse nuk mund të ishte Edi Rama që të jepte urdhër një drejtori apo një ministri apo një zëvendësministri që të jepte një tender. Ai kishte njeriun hije dhe kjo e shqetësoi jashtë mase Edi Ramën. Dhe sot ne kuptojmë sikletin e tij sepse doli haptas se çfarë pushteti kishte ai dhe për llogari të kujt punonte ai. Imagjinoni se si mundet një njeri të mbajë nën kontroll të gjithë administratën, të rrëmbejë qytetarë shqiptarë, të ketë në dispozicion të gjitha të dhënat e shqiptarëve. Kjo është arsye pse Edi Rama është zhdukur, kjo është arsye pse Edi Rama ka kyçur gojën. Edi Rama nuk mund të vazhdojë më të jetë kryeministri i Shqipërisë. Duhet të japi dorëheqje sa më shpejt dhe duhet të kemi sa më shpejt zgjedhje të parakohshme.